Shkencëtarët kinezë kanë krijuar ujkun e klonuar të arktikut për herë të parë në botë. Një kopës zoologjik në Kinën Veriore ekzistonte vetëm një ujk 16 vjeçar që quhej Maja. 10 muaj pas vdekjes së tij, shkencëtarët krijuan një Maja të re përmes teknologjisë së klonimit. Ky ujk është i pari në botë i këtij lloji, pavarësisht se ata nuk lejojnë të rriten pranë ujqeve të tjerë të arktikut, por shkencëtarët janë të lumtur se kjo procedurë ka rezultuar e suksesshme. Ata thonë se kjo është një arritje historike për ruajtjen e kafshëve të egra të rrezikuara dhe specieve të ralla. Gjithashtu në vitin 2019, firma kineze ka krijuar Garlic, masën e parë të klonuar që ishte realizuar me sukses nga kompania. Njerëzit që jetojnë në Kinën Veriore kanë organizuar një festë për ditëlindjen e parë të ujkut të klonuar, ndërsa Yao Yamping, zëvendës i përgjithshëm i kompanisë, ka thënë se krijimi i masave dhe qenve është shumë i lehtë, por do të vazhdojmë të punojmë për këtë fushë. Ai ka thënë se një hap tjetër është klonimi i kafshëve të egra dhe të ralla përveç masave dhe qenve. Kjo është një teknologji shumë e mirë dhe klonimi mund të ndihmojë në ruajtjen e disa specieve të ralla që rrezikojnë të humbasin.